I përshëndes shikues të ekranit të Premium Channel, jemi së bashku me ofertën e ditës. Sot do të udhëtojmë drejt Egjiptit për të vizituar disa nga pikat më të njohura të tij, por për të qëndruar pak më gjatë në Hurghada. Kam kënaqësinë sot të kem të ftuar në studio nga Camo Travel, Muhammed Kalemaj. Faleminderit që jemi me mua në studio. Faleminderit juve, mirë gjeta. Sa vite ka agjencia juaj që operon në treg? Ne kemi po bëjmë vitin e 7 që operojmë, kemi 2 zyra momentalisht dhe kemi personel për 6 personash. Mm-hmm. Cili është fokusi kryesor i agjencisë tuaj? Janë turet individuale apo në grup? Momentalisht ose pika jonë fort ka qenë gjithmonë paketat individuale. Mm-hmm. Ne jemi goxha fort, por edhe nuk lihem brapa edhe paketat me guide edhe grupe. Cilat mund më veçosh si destinacionet më të preferuara ose së paku që Camo Travel i shet më së shumti? Momentalisht Camo Travel po shet shumë fuqishëm Dubajin. Mm-hmm. Pjesën e Barcelonës, Europa, pa tjetër, po kanë filluar dhe kërkesat me charter në Antalya dhe në Egjipt. Si parashikohet jetë sezoni këtë vit për Antalyan dhe për Egjiptin? Mendojmë, edhe pse vitin e kaluar ka qenë një vit i papritur, do më thënë që një bum pune shumë i madh. Në terma pozitiv? Po, në terma pozitiv. Mm-hmm. Këtë vit presim akoma më shumë flux, për shkak që kemi pasur edhe klientë që kanë mbetur goxha të kënaqur nga era fundit që kanë udhëtuar me ne. Cili ka qenë feedbacku që ju kam mbetur në mendje ose komentet që më së shumti klientët ju japin? Do të thënë, pjesa që ne i kemi sugjeruar dhe kemi sugjeruar disa në pjesat me destinacionet të pa eksploruar më herët. Mm-hmm. Ka qenë pjesa Sicilis, pjesa Taormines ose pjesa e Rivierës Franceze, mm-hmm. cilën agjensitë të tjera përgjithsisht nuk e kanë ekspozuar dhe klientët e kanë gjetur tek agjencia jonë. Sa vite keni që operoni edhe bashkëpunoni me Vastur Operator? Që nga fillimi, Vasturi është treguar shumë, ne ka supportuar që në fillim, po thoi se 6-7 vjetë. Që kemi partnerit e hershëm. Po, jemi. Duke fokusuar pak më shumë në Egjipt, duke qenë se do tjetë surprize këti sezoni, kam përshtypjen pa e lën Antalyan pas në asnjë moment, por kam përshtypjen që Antalya është konfiguruar tani më si destinacioni i pushimeve familjare, relaksuese, të bukura me rivjerën dhe me gjithçka të përfshirë, por edhe Egjipti ka marrë një vëmendje jo pak të shtuar për shkak të resorteve me 5 yje, por edhe të gjitha atraksioneve të tjera që ofron. Unë di që ti ke pasur një eksperiencë tënde personale vitin e kaluar në Hurghada në një infotur të organizuar nga Vastur Operator, kështu që fjala për ty më trego gjithçka rreth kësaj eksperiencë. Po, një nga pjesë më të bukura ka qenë farm tripi që ne shkuam vjet në Hurghada. Mm-hmm. Kemi ndëndur dy resorte shumë madhështore, shumë të bukura, që ka qenë Sunrise, resorti Sunrise-it, mm-hmm. dhe Xanadu Macbay. Mm-hmm. Pa çka se vizituam edhe resortet tjera, këto dy kanë bërë shumë përshtypje se ishin goxhat mëdhenj, shumë cilësor, shërbim fantastike, por pjesa më e bukur e Egjiptit mbeten aktivitetet dhe eksperiencat, mm-hmm. të cilën shumë destinacionet tjera nuk ju afrojnë dot. Ne patëm mundësin që të bënim, zhvillonim dhe turin e piramidave, ku ishte një gjë, do më dhe një nga 7 mrekullitë e botës, ja vlem të përmëndet. Patëm pjesën e scuba diving që u zhytëm në det me korale dhe me gjithë aparaturën, ka qenë një eksperiencë e paharrueshme. Si ishte kjo eksperiencë? Kishit pak frikë apo morët instruksionet e nevojshme paraprakisht? Në fillim ishte pak gjëvarësi emocionuese, po pasaj e kuptuam që ishim në dorën e ekspertëve dhe ishte gjithçka manicë. Sa kohë qëndruat aty poshtë në koralet e magjishme të ditës? Ata jepnin disa instruksione në fillim, që nëse ke ndonjë problem duhet bësh disa shenja, disa gjëra, të mbanin rreth 10-15 minuta poshtë, po ishte një eksperiencë e paharrueshme, shikoj lloj-lloj koralet, ishin nuk lejohesh që ti kapi koralet me dorë. Po, ka një rregull strikt që në momentin që i dëmton apo i cunon me një gjop të majme, kështu ata që... Ata të shoqërojnë gjatë gjithë kohës ty dhe nuk të lejonin që të afroheshe, thjesht i shikoje dhe të gjitha gjallësat. Ne kishim dhe pasaj drekën përfshirë, ishte... Por, një eksperiencë ka që bukur, duhet të vënë re edhe me çmimin. Mm-hmm. Ishte goxha i lirë. Prandaj ja sugjeroj, ka qenë dhe pjesa e motorrave që ishte shumë e bukur.
Me sa duket Egjipti ofro ka edhe historin, edhe adrenalinën, edhe kulturën, po, edhe relaxin me resortet. Po, për mua mbetet një nga destinacionet më të bukura që për të rinë njerë duhet pa tjetër vizituar. Më tregu pak më shumë për eksperiencën tënde tek turi i piramidave. Di që interesi është shumë i lartë, në momentin që ne përmendim Egjiptin, pa diskutim që mendja na shkon tek piramidat, sikur të jetë imazhi i këtij vendi. Kur ka qenë nisja, si ka zgjatur, sa ka zgjatur udhëtimi dhe çfarë keni bërë pastaj në momentin që mbërritet? Ishin dy mundësi që ne mund të bënim turin e piramidave. Një ishte me avion, që mund të merrnim avion të brendshëm, ose me autobuz. Ne zgjodhim autobuzin për shkak se nuk kishim hapësirë kohore. Autobuzi zgjati ishte rreth 7 orë si udhëtim. Me ndalesa sigurisht për kafe, por kur arritëm atje ishte lodhja, domethënë duke e pa konsiderueshme sepse ishte diçka shumë prallore. Filluam ishte 10 euro ishte hyrja në piramida, që hyje tek dhoma e faraonit, ishin diçka shumë magjepse. Dhe ishte të shoqëruar gjithë kohës nga guida e vastur apo kishit edhe guidën lokale? Po, kur vajtëm në Kairo, na priti guida lokale, gjithmonë edhe të shoqëruar edhe nga guida e vasturit. Por guida lokale kishte më shumë eksperiencë dhe më shumë... Edhe për shkak të sigurisë lartë që ato kanë në disa zonat saktuar të Kairos. Ofroj komplet siguri e lartë dhe undinë shumë të qetë. Ose i takon jetës së natës në Hurgada. A është kaj shumë e bukur dhe e njohur sa që përmëndet nga të gjitha taj që këthehen pasi e kam vizituar këtë vend? Hurgada, një tjetër karakteristikë Hurgadës është edhe jeta e natës, si që the ti. Janë disa resorte në Hurgada, si që është Meraki Resort, që ofron një jetë nate për të rinjtë, shumë të bukur, duke si jetë DJ nga gjithë bota dhe duke pasur night clubet nga më të bukurit. Ne patëm mundësin që të vizitonim një natë tek Meraki Resort, si që vizituam dhe disa resorte tjerë, por Meraki më ka lënë mendje, pa qka se edhe e kemi shitur goxha dhe ka pasur kërkes shumë të lartë edhe vjetë, por kanë filluar dhe si vjetë kanë filluar kërkesat për Merakit. Meraki është një resort vetëm për të rriturit apo është edhe për pushimet familjare? Është i konceptit adults only, është ofrohet vetëm për... Jo, fëmijet nuk lejohen mi fjallë. Dhe di gjithashtu që është në konceptin e një klabi, pra nis jeta që në orët e pare të mëngjesit me muzik dhe me ritëm dhe mbyllet po ashtu në mbrëmje. Meraki Resort ndodhet në vijën e parë të Bregdetit. Pra krijon një atmosferë shumë të bukur, për shkak se edhe janë të rinjtë dhe ofrojnë gjitha llojet e aktiviteteve, organizimeve, dhe në fund mbyllet gjatë gjithë kohës është me muzikë, shoqëruar, me organizator, me animator, dhe në fund mbyllet me një night club, që do thoja ma gjepse shumë. Dhe duke marrë në konsiderat që aksesi me plazhën e ka shumë afër, mendoj që edhe festat në mbrëmje buzdetit janë po aq të magjishme sa ato brenda resortit. Po. Dhe nuk është, edhe pse është si vend musliman Egjipti, nuk është se ka ndalesë për alkoolet apo për këto. Në fakt, kjo është një pikë e rëndësishme. Ka ndalesa për alkoolet, por edhe për veshjet, sepse di që në disa zonat caktuara kemi dëgjuar që duhet të tregojnë pak kujdes me veshjen edhe me shprehjen e afeksionit dhe njerëzve të zemrës. Në Hurgada dhe në Sharm el Sheikh nuk ka asnjë lloj problemi as për ndalimin e alkoolit, as për pjesën e veshjeve brënda resorteve, sigurisht, sepse jashtë resorteve janë tjera regullat që funksionojnë. A patët mundësi që të eksploroni qëndrën e qytetit për gjatë ditve që keni qëndruar në Hurgada, apo ka qënë dita intensive duke vizituar resorte? Në fakt, ka qënë shumë intensive, por për pare se të shkonim të Meraki, patëm edhe indales në qytet, për qytet modest, nuk është se ka... Me sa duke të ka marrë vëmëndja resortet, me gjithë shka që ofrojnë. Po, janë gogja gigante dhe qyteti nuk patëm asë shumë kota vizitoni, me thënë drejtë. Me sa duke do tjetë një eksperiencë për të aprovuar kjo në famtripin në ratës? Duhet me së zbënd, duhet pa tjetër. Sa do të rekomendoj Egjiptin si destinacionin e verës këtë vit? 10 nga 10 japë vlerësi maksimal, si që thash, të gjitha aktivitete, eksperienca, nuk është thjesht një qëndronë në hotel, qëndronë në dhomë, plot aktivitete, ja sugjeroj shumë. Duhet të mbushemi me energji për para se të shkojmë në Egjipt, më duket. Po, pa tjetër. Faleminderit shumë që ishe me mua sot në studio. Faleminderit juve.
Ne kemi mbërtur kështu në fund të ofertës për ditën e sotme, kemi shkuar në Egjipt për të vizituar Hurgadën me të gjithë magjinë që ajo ofron si për aktivitetet, por gjithashtu edhe për vijën e saj të bukur bregdetare. Të gjitha të dhënat sa i takon paketave që mund t'i përfitoni me çmime promocionale janë të afishuar në pjesën e poshtme të ekranit. Ne do ndajemi kështu bashk sot, por do të shihemi nesër me një tjetër destinacion dhe një tjetër resort për të prezantuar. Deri atëherë, mirupafshim.